Të dashur dëgjues të Radio Marisë, ju ftojmë të ndiqni emisionin Lexo Biblën me ne, me komentim biblik nga Don Simo, pikëpamje katolike. Lexojmë sot librin e dytë të Samuelit, kapitujt 18 deri në 24. Pra, përfundojmë sot leximin e këtij librit. Leximin e tekstit e bën Angelina Makaj nga Lezha, kurse katekezen Ermelinda Lame nga Bilishti, Famullia e Korçës. Lexim nga libri i dytë i Samuelit, kapitulli 18, rreshtat 9 deri në 12. Por ndodhi që Absalomi të takohej me ushtarët e Davidit. Ishte në majë të mushkut. Kur mushku hyri në një çarr të madh me gema, iu ngatërrua kryet Absalomit në gema dhe mbeti i varur mes qiellit e tokës, kurse mushku në të cilin ishte kaloi. E pa dikush dhe i lajmëroi Joabit, E pashë Absalomin të varur në çarr. Joabi i tha atij burri që i lajmëroi, Nëse e pe, pse nuk e mbërtheve për toke? Unë do të të jepja 10 sigla të argjendtë dhe një brez. Ai iu përgjigj Joabit, Po edhe sikur të m'i qitje këtu në shuplakë të dorës 1000 sigla të argjendtë, unë assesi nuk do të çoja dorë mbi djalin e mbretit, sepse me veshët tanë e kemi dëgjuar kur mbreti të urdhëroi ty, Abisait dhe Etait, Maruani kushdo që ta takojë djaloshin Absalom. Tregimi që lexuam është shumë i njohur, tregon vdekjen e Absalomit, djalit të Davidit, vëllaut të Tamarës, që e përmendëm herën tjetër. Mundohet Absalomi t'i hakmerret babait, sepse kishte qëndruar inert ndaj keqtrajtimit të motrës së tij nga ana e vëllait të tyre, të cilin pastaj edhe e kishte vrarë. E mbani mend e kishte pas emrin Amnon ky vëllai i tyre. Më vonë kishte tentuar edhe një grusht shteti, por nuk kishte pas forcë të mjaftueshme të ballafaqohej me aparatin shtetëror të Davidit, sidomos me Joabin, udhëheqësin e tij ushtarak shumë të aftë, besnik dhe me shumë përvojë. Ushtria e Davidit e kishte rrethuar Absalomin, Davidi kishte qëndruar në Mahanaim, siç tregon libri i dytë i Samuelit kapitulli 18 rreshta 3 deri në 4, e kishte zbuluar pozitën e Absalomit dhe e kishte rrethuar duke e ndarë ushtrinë në tre grupe të ndara, nën Joabin, Abishain dhe Ittai. Edhe këtu e vren lexuesi. Ai dërgon ushtrinë drejt djalit të vet, por rri larg, në Mahanaim, si dikur që qëndronte në Jerusalem kur ia nisi telasheve të veta me Betsabenë. Në heshtje ndenji edhe te rasti i Tamarës, që aty si të mos ishte. Edhe tani aty është, por në një siguri të veten, larg prej ngjarjeve. Nuk ka kurajo të marrë mbi vete veprime, por i delegon nëpërmjet tjerëve. Ai porosit tek libri i dytë i Samuelit kapitulli 18 rreshti 5 ushtarët e vet e u thotë le atli le naar le Avshalom. U thotë t'ia ruajnë Absalomin, sepse përveç se patjetër i dhimbej djali i vet dhe e donte, ndiente në ndërgjegje me siguri një farë përgjegjësie për ngjarjet që kishin ndodhur. Kur gjërat shkojnë mrapsht, është normale, për gjërat që ndodhin duhet me u përgjegj ai që ka përgjegjësi. Përgjegjësitë duhet me i marrë ai që i ka, por Davidi s'merr mbi vete asnjë angazhim si po duket. Qëndron larg, nuk flet, mban në vete hidhërime e mërzi, por nuk ballafaqohet me asnjë prej tyre. Le at li le naar le Avshalom pra, kështu u thoshte, për hatër tim, ose për hir tim, Kujdesuni për djaloshin Avshalom ose ma kujdesni djaloshin Avshalom, ka shumë mënyra të mundura të përkthehet kjo porosi e Davidit ushtarëve të vet. Por ishte e pamundur më kujdesje për Absalomin. Emri Absalom, domethënë babai im është paqe, Av Shalom, ose paqe, paqja, por Davidi nuk kishte mbjellë në të asnjë farë paqeje, përkundrazi kishte dalë dore, ishte i zhytur në mërzinë e vet e në vetminë e vet. Edhe baba, edhe djali, meqë ra fjala. Kishte hyrë e keqja midis vëllezërve e babës dhe kjo kur ndodh është shumë e vështirë të shuhet. Në fakt mërzia më e madhe hyn midis vëllezërve, aty nxehet gjaku më shumë se gjithkund tjetër. Rreshtat që lexuam, pra libri i dytë i Samuelit kapitulli 18 rreshtat 9 deri në 12, tregojnë momentin më kulmor të kësaj historie, vdekjen tragjike dhe të pabesueshme të Absalomit. Ai ishte zënë ngushtë ndër kodrat e Efraimit, Bë Ja'ar Efraim, siç tregon rreshti 6, në pyjet e Efraimit, malet e larta të Efraimit, dhe s'kishte më nga të shkonte, në këto kushte ndoshta ishte akoma në kohë që Absalomi t'i afrohej babës, por nuk e bën këtë. Ta shohim çfarë ndodh. Tregon rreshti 9 se Absalomi takoi gati si rastësisht, shërbëtorët e Davidit. E gjeti veten përballë tyre, por ishte një takim që nuk e deshi, nuk e kërkoi. Ishte në arratisje, por s'kishte nga të shkonte në atë kodër me pak rrugëdalje. Ai po ecte në mushkë, al ha-pered në hebraisht. Duket e çuditshme, por mushka konsiderohej si kafsha mbretërore, tregon status mbretëror, thuhet tek libri i parë i Mbretërve kapitulli i parë, rreshtat 33, 38, 44, se Solomoni kur bëhej gati për intronizim, ecte në mushkën e Davidit. Absalomi pretendonte pra fronin mbretëror, por mushka u fut nër çuba, u fut nër degët e një lisi të madh, në një rrjetë gemash të dendur, ndoshta e frikësuar prej ushtarëve të Davidit. Ky lis kishte formuar një kurthë natyrore, në të cilën, siç e tregon teksti me pak ironi, se kryet iu kap në atë pemë, Vayechezak roshto ba'ela në hebraisht. Pema ishte një ela, një farë shelgjeje, që rritet edhe sot në Izrael. Tregimi biblik nuk thotë se iu kapën flokët për gema, siç përshkruhet shpesh, edhe pse përmenden flokët e tija të gjata tek libri i dytë i Samuelit kapitulli 14, rreshti 26. Ky rresht thotë kështu: E kur i qethte flokët, e i qethte një herë në vit, sepse i bëheshin tepër të rëndë, i peshonte flokët e vet, peshonin 200 sikla të masës së mbretit. Pra kishte flokë shumë dhe shumë të rëndë. Jozefi Flavio tek Antiquitates Judaicae, kapitulli 7, numri 239 thotë se ai u kap ndër flokë, por ky ishte një historian që ka jetuar në shekullin e parë pas Krishtit dhe s'ka lidhje me tregimin, edhe pse varianti i Jozefit Flavio ka ndikuar një fije me interpretimin e tekstit. Teksti këtu në fakt thotë se koka iu kap, chazak në hebraisht për ato gema. Por koka ose flokët pak rëndësi ka, kurth për të bëhen ato gjëra me të cilat krenohen, flokët, mushku, aspiratat e tija për pushtet, kryet e fortë, kryengritja kundër babës së vet. Lavdia e ëndrruar dhe aspiruar bëhet kurth për Absalomin, sikurse edhe për gjithkë tjetër. Duhet të aspirojmë lavdi, kuptohet, por lavdinë e Zotit. Ndjekja e lëvdatave dhe lavdive njerëzore, sado qoftë joshëse dhe në disa faza premtuese, në fund të fundit e shkatërron njeriun një herë e përgjithmonë. Ashtu u var Absalomi, thotë teksti hebraik Yutal ben Hashamaim uven ha'arets, domethënë qe varur midis qiellit dhe tokës, sikurse sugjeron folja tala, që domethënë me me vjerrë, me varë, që këtu e gjejmë në pual dhe është një prej formave jokalimtare të sistemit foljor hebraik. Pra, ai u var. Varja në këtë shelgje prej Absalomit kujton ligjin e përtrirë, kapitulli 21, rreshtat 22-23. Këto rreshta thonë kështu, kur ndokush bën ndonjë mëkat për të cilin meriton dënimin me vdekje dhe vritet me varje në dru, le të mos lihet kufoma e tij në dru, por po atë ditë le të varroset, sepse i varuri është mallkim i Zotit. Mos e bëj të papastër tokën që Zoti Hyji yt ka për ta dhënë për pronë. Është varja në dru shenjë e mallkimit absolut pra, është një mënyrë me theksu përfundimin më tragjik të mundur të personit, të varur midis qiellit dhe tokës. Me shumë pietet kujtojmë sot ata persona që kanë bërë vetëvrasje të tillë, si edhe familjet e tyre. Është shumë tragjike, është shumë e rëndë. Askush kush e bën një gjë të tillë nuk e bën për qejf, por duhet theksuar se kjo nuk është një zgjidhje e problemeve. Kushdo që ka asi mendimesh duhet me i bashkënda me persona të përgatitur për atë bisedë. Por ju e kuptoni kush është i varuri më i mallkuar, ai që është varur në kryq, ai që ka vdekur si më i mallkuari, por që me atë vdekje e ringjallje ia ka sjellë bekimin botës. Ia ka sjellë jetën botës. Absalomin e tradhtoi mushka, ajo kaloi përtej, avar në hebraisht, mushka e kaloi kufinin, por ai mbeti aty. Me kalimin e asaj mushke u fikën të gjitha ëndrrat e Absalomit për nderime mbretërore, për pushtet, por tragjikisht bashkë me ëndrrat e tija të mëdhaja u fik edhe krejt jeta e tij. Kur ushtarët e lajmëruan Joabin se e kanë parë Absalomin të varur në lis, Joabi u përgjigj në një formë, një fije të papritur. Ai u bën dy pyetje. Pyetja e parë që u bën është kjo, Ma dua lo hikkito sham arca, pse s'e hodhe aty për aty për tokë? Dhe e dyta, Ve ata latet lecha asara chesef va chagura echad, Unë vetë t'i kisha dhënë ty dhjetë para argjendi dhe një brez. Joabi në vend që të kujdesej për jetën e tij, siç e kishte porositur Davidi, biles i kishte thënë për hatër tij ta bëjë këtë gjë, kritikon ushtarët pse s'e kanë vrarë Absalomin. Sepse sipas logjikës ushtarake, kur zihet armiku, ai dhe duhet të vritet. Dy shpërblime kishin humbur ata ushtarë. Përveç fitores ndaj armikut, kishin humbur edhe para, edhe brez. Paratë nuk kanë nevojë për koment, por brezi po. Brezi ushtarak, chagora në hebraisht, ishte objekti që përdorej për t'u dhënë dekorata ushtarëve që kishin merita të veçanta. Mund të shihni për shembull Libri i Dytë i Samuelit, kapitulli 20, rreshti 8, ose Libri i Parë i Mbretërve, kapitulli 2, rreshti 5. Megjithatë, edhe fitimin material edhe nderimin profesional, një ushtar anonim e refuzon, i refuzon të dyja. Ky është një ushtar besnik e i përgjigjet Jakobit kështu. Po edhe sikur të m'i hidhje këtu në shuplakë të dorës, 1000 sikla t'argjendta, unë assesi nuk do të çoja dorë mbi djalin e mbretit. Sepse me veshë tanë e kemi dëgjuar kur mbreti të urdhëroi ty, Abisait dhe Etait, Maruani, kushdo që ta takojë djaloshin Absalom. Libri i dytë i Samuelit, kapitulli 18, rreshti 12. Nuk është hera e parë që në Izrael gjejmë ushtarë besnikë, ushtarë të thjeshtë, të gatshëm me vdekë për mbretin. E kishim hasur njërin edhe tek rasti i vetëvrasjes së Saulit, por edhe në raste tjera. Por ajo që këtu fillon dalngadalë të dalë në pah, është se ata ushtarë që Davidi kishte caktuar në pozita të larta udhëheqjeje dhe që deri tani i kanë qëndruar besnik, tash e mbrapa fillojnë dalngadalë dhe progresivisht të mos e dëgjojnë. Nuk është e këndshme aspak kur personi pretendon bindje, por ata që duhet ta dëgjojnë nuk kanë aspak besim në te. Respekti personal është çështje personale. Ai nuk pretendohet me automatizëm, por ndërtohet në kohë shumë të gjatë. Çfarë mësimesh teologjike e morale mund të mësojmë prej këtij tregimi? Së pari, po e them me shprehjen e popullit tonë, mendja madhe e zeza të zot. Absalomi u rebelua dhe ishte i bukur. Ku e mori ai forcën ushtarake t'i bëjë ballë aparatit ushtarak të Davidit? Askund. Ai i bukur i kishte flokët e mëdhenj. Këto flokë që trajtoheshin si shenjë i bukurisë së tij bëhen shenja evidente e humbjes së tij. Bukuria Absalomin e le ben ha-shamaim u ven ha-arec, midis qiellit e tokës. Ky është një mësim i qartë për ata që mendojnë se janë të bukur dhe që ndërtojnë histori në atë bukuri. Këta janë pikërisht midis qiellit dhe tokës. Nuk janë në qiell sepse do punë të arrihen nivele qiellore, Duhen merita, duhen vite, don kohë, don dije, aftësi etj etj. Nuk janë as në tokë sepse e kanë mendjen e rritur. Në momentin e parë që dalin para një provimi, mbesin si peshku në zall sepse ajo në çka kaq shumë po shpresonin nuk është më në gjendje t'u ndihmojë. Së dyti bën përshtypje integriteti moral i ushtarit anonim. Ky bëhet protagonisti moral i skenës, pra ai refuzon para, refuzon shpërblim, refuzon urdhrin e eprorit, jo nga frika, por nga besnikëria ndaj fjalës së dëgjuar drejtpërdrejt nga mbreti. Ky është modeli moral tipik i tregimeve biblike. Shumë shpesh integriteti i spikatur zbulohet jo te figurat e mëdha me pushtet e gjëra tjera, por te personazhet pa emër, sepse emri nuk ndërtohet assesi tjetër përpos se me integritet të thellë njerëzor e personal. Lexim nga Libri i dytë i Samuelit, kapitulli 18, rreshtat 29, 32. Mbreti e pyeti, A është gjallë djaloshi Absalom? Akimaasi iu përgjigj, Pashë një përleshje të madhe kur Joabi e dërgoi shërbëtorin e mbretit dhe mua shërbëtorin tënd, por nuk di si mori fund puna. Atëherë mbreti i tha, Kalo e qëndro atje. Pasi u largua, ai qëndroi në anë, ia beu etiopasi dhe kur arriti, tha, Ju sjell sihariq, im zot mbret. Zoti sot të ka dhënë të drejtën dhe të ka shpëtuar prej duarve të të gjithë armiqve që u ngritën kundër teje. Por mbreti i tha Etiopasit, A është mirë djaloshi Absalom? Etiopasi u përgjigj, I gjetët porsi djaloshin të gjithë armiqtë e mbretit, zotërisë tim, që u ngritën për t'i bërë të keqen mbretit. Pjesa që lexuam i përket gjinisë letrare lajmërim, skena tregon se si e lajmëruan Davidin për vdekjen e këtij djaloshi, një fije të humbur që kishte. Pasi që Absalomi vdiq, shkojnë, nisen drejt Davidit dy lajmëtarë. Njëri e kishte emrin Ahimaats, pra ishte hebre, dhe i dyti karakterizohet si Hakushi, pra një kushit, ndoshta ky i dyti ushtar me prejardhje prej Egjiptit, prej zonave të Kush në Egjipt, nisen drejt Mahanaim me shpresë ta gëzojnë mbretin me lajmin e fitores. Por ky nuk qe lajm gëzimi patjetër. Për popullin po, për Davidin personalisht jo. Ahimaats mrrin i pari. Kushiti pas tij. Davidi po priste Al Gag Hasha'ar në hebraisht, në kulm të portës. E mani mend fjalën Gag prej mësimit të kaluar. Ai kishte pas dalë tek Gag i pallatit mbretëror dhe prej atje kishte parë dhe kishte lakmuar Betsabenë. Këtu del në Gag përsëri, pra në kulm, me shpresë se do të marrë ndonjë lajm të mirë për djalin. Autori dëshiron të qortojë se e keqja merr me vete të keqen dhe herët ose vonë njeriu pendohet për të keqen e bërë. Edhe diçka tjetër, ne e dimë se tashmë Absalomi ka vdekur, por Davidi nuk e dinte. Këtë dije të lexuesit edhe të disa personazheve tjerë të tregimit, por jo të disa tjerëve e quajmë tension narrativ. Lexuesi i hap sytë pak më shumë në këtë moment të tregimit me qëllim që të shohë se çka do të ndodhë. Pra në këtë rast lexuesi mezi ç'pret të kuptojë se si Davidi do ta marrë vesh lajmin, cili prej këtyre dy ushtarëve do t'i tregojë, në çfarë formash do t'ia tregojë, etj etj, pra quhet tension narrativ. Tek rreshti 29 lexojmë se mbreti e pyeti këto dy kasnecë e u tha kështu, Shalom lë na'ar lë Avshalom, a është mirë, a është shnosh djaloshi Abshalom? Mund ta vlerësoni edhe poezinë te kjo pyetje e Davidit, Shalom lë na'ar lë Avshalom. Për të nuk është armik Absalomi, është një na'ar, një djalosh, për fatin e të cilit ka përgjegjësi edhe vetë të themi të drejtën. Ai nuk pyet për fitore, për ushtri, për pasojat ushtarake të betejës, por për djaloshin që vazhdonte me e dashtë sepse e kishte bir, edhe pse ishte ngrit kundër babës së vet. A është shalom, pyet ai, a është mirë, a është në paqe, me fjalë tjera, është një shprehje frazeologjike të pyetësh për si është dikush, a është shalom apo jo. Nuk pyet a ka vdekur, nuk pyet ku është, nuk pyet asgjë tjetër. Është një pyetje e vetme që zbulon çka ka në zemër baba. Sikurse thamë, Ahimaats vjen i pari. Ai thotë kështu, Pashë një përleshje të madhe kur Joabi e dërgoi shërbëtorin e mbretit dhe mua shërbëtorin tënd, por nuk di si mori fund puna, kështu thotë ai, tek kapitulli 18, rreshti 29. Le ta vlerësojmë këtu delikatesën e tekstit biblik. Ai e dinte, por s'dinte si t'i thojë. S'kishte fjalë për t'i treguar mbretit, ndoshta sepse e kishte vrejtur preokupimin e tij, i dhimbej, i vinte keq. Tek libri i dytë i Samuelit kapitulli 18, rresht 28, ai e përmend fitoren, por nuk futet në të gjitha detajet, nuk ka kurajo. E dinte se pas tij do të vinte një tjetër prej zonave jugore të Egjiptit, një etiopas, si e ka përkthy Dom Simoni. E dinte ah, Ahimaats se ai nuk do ta kishte të vështirë ta tregojë të vërtetën. Tek libri i dytë i Samuelit kapitulli 18, rreshti 25 deri 28 mund të lexoni nëse doni bisedën mallëngjyese të mbretit me ushtarët e vet derisa ata shohin këta dy ushtarë duke ardhur me lajm duke ardhur prej larg. Mbreti po mendonte a thua sjellin lajm të mirë apo të keq. Por mbreti e vren se Ahimaats nuk është krejt transparent. Kishte përvojë me njerëz Davidi. Nuk mujti me e rrejt. Ai i tha kështu, Suv, Amod ko, va Yisov, va Ya'amod. Sillu e rri këtu. Ai u sull e ndenji aty. Nuk e nguci më tepër ushtarin e vet hebre. Por tashma ka fillu me kuptu se punët janë keq. Është prindi në panik duke pritur lajmin e zi të vdekjes së djalit. Ndjenjat i tregojnë fund, por arsyeja i jep edhe ndonjë shpresë. Por shpresa ka mbetur vetem tek një egjiptian që do të tregojë pa shpirt. Suv amod ko. Mu hiq sysh me fjalë tjera, mu sill prej këtu, e rri këtu mrapa. Largohet ushtari i parë dhe vjen ushtari i dytë. Ushtari i dytë në fakt edhe nuk e dinte skenën që kishte ndodhur me ushtarin e parë. Ky etiopas erdhi dhe siç lexojmë ndër tjera tek rreshti 30, po sillte në mend të tij një lajm shumë të mirë. I tha kështu në hebraisht, Shefatha Adonai hayom mikol hakamim alecha, yitbaser Adonai. Ky po jepte një lajm shumë të mirë ushtarak, por ma merr mendja se Davidi do të kishte preferuar të merrte një lajm të kundërt që Absalomin ta ketë mirë, kurse betejën ta kishin humbur. Zoti, thotë ai, sot ka gjykuar me drejtësi të gjithë ata që janë ngritur kundër teje. Zoti të ka dhanë një lajm të mirë. Folja shefatha vjen prej rrënjës shafat, që domethënë gjykoi, gjykoi me drejtësi, yitbaser Adonai hamelech, pra le të marrë lajm të mirë Zoti im mbreti. Folja basar që përmendet këtu është në rrënjën e fjalës hebraike që përdoret për të dhënë lajmin e mirë, besora në hebraisht, është fjala që në greqisht e quajmë euangelion. Imagjinoni se çfarë lajmi të mirë se çfarë lajmi të gëzueshëm po i jepte ky etiopas mbretit David duke i thënë se Zoti kishte gjykuar me drejtësi. Ai akoma nuk ia kishte thënë qartë, por duket krejtësisht e qartë se çfarë kishte ndodhur atje në betejë është se Davidi kishte humbur djalin e vet Absalomin. Kjo pra ishte një besora, është një Euangelion, një lajm i gëzueshëm, por çfarë lajmi të gëzueshëm është ky? Nuk ka lajm më të trishtueshëm për mbretin. Duket, ma merr mendja se ai më shumë kishte preferuar sikurse t'i kishin thënë se e kanë humbur luftën ose betejën se djalin. Meqë ra fjala fjala besora, Euangelion këtu nuk ka asnjë domethënie teologjike, por ka thjesht një nuancë luftarake, ushtarake, është fjala për lajmin e mirë të fitores. Por Davidin akoma nuk e lë shpresa. Hashalom la na'ar la Avshalom, ai vazhdon të pyesë, por tani po pyes një person që me gjasë e ka në mend t'i tregojë me sinqeritet realitetin. Davidi është fiksuar në atë pikë, gjithçka tjetër është dytësore, e parëndësishme. Davidi nuk ishte gëzuar besora, sepse kishte pikëllim në zemër, dhe ia merrte mendja si kanë shkuar punët e besoj jo vetëm prej dinamikave ushtarake por sepse e dinte historinë shumë më hollësisht, më mirë se gjithkush tjetër. Askush në fakt nuk e dinte si ai, se si ishin nis të gjitha telashet, kishin filluar me një mëkat. Nuk është puna mirë kur çështjet fillojnë me një mëkat. Etiopasi, ky burrë prej zonave të Kushit, në Egjipt, i përgjigjet pa mëshirë. Po lexoj në hebraisht, Yehi h-na'ar oyeve Adoni hamelech. Të gjithë armiqve të mbretit u ndodhtë si i ka ndodhur djaloshit. Nuk e dimë sinqerisht a e dinte ky njeri, ky ushtar i Davidit, se Absalomi ishte bash djali i tij. Por s'e dimë as a thua do të ishte shprehur me këto fjalë sikur ta dinte se Absalomi është djali i Davidit. Ka gjithçfarë njerëz në këtë botë, disa sillen në një formë më delikate, disa tjerë më pak delikate edhe përpara lajmeve të tilla. Disa njerëz arrijnë ta shohin realitetin në një mënyrë pak më të gjerë, disa tjerë e shohin në mënyrë shumë të ngushtë. Ndoshta ky ushtar e shihte këtë realitet vetëm si një fitore thjesht ushtarake. Ky ushtar uron gjithashtu që njësoj sikurse i ka ndodhur Absalomit t'i ndodhë të gjithë atyre që janë ngritur për t'i bërë keq mbretit. Ai thotë se vdiq Absalomi, por të gjithë armiqtë u bëshin sikurse ai. Kjo është një mënyrë diplomatike dhe e kujdesshme për t'i komunikuar të keqen. Pa e shqiptuar vdekjen e drejtpërdrejtë e bën të kuptueshme, por pa dashje ky i huaj përmend Zotin, e lexon rastin si drejtësi e Zotit. Duke nënkuptuar se në këtë rast i padrejti kishte qenë Absalomi. Kishte pas gabime Absalomi, ndoshta kishte pas mundësi ta zgjidhë dhunimin e motrës ndryshe, edhe ishte shtyrë pak në mendje të madhe në aspirata të larta për pushtet, por këtu më i padrejti është Davidi sepse s'kishte bërë asgjë, duke ushtruar autoritetin e vet. për të sjellë ai drejtësi si babë e si mbret në shtëpinë e tij. Kur mbreti s'është në gjendje të sigurojë drejtësi në shtëpi të vet, do ta shohim, është shenjë e karakterit të dobët edhe mbretëror. Dhe e kemi thënë sa herë, Zoti pret që njeriu t'i korrigjojë ato që ia ka lënë në kompetencat e tija. Njeriu duhet t'i korrigjojë këto. Por kur njeriu rri inert, atëherë vepron Zoti me krejt pushtetin dhe drejtësinë e tij. Kur i dëgjoi këto fjalë, Davidi filloi ta qajë Absalomin, folja e parë që përmendet është ragaz, në hebraisht Vayirgaz Hamelech, folja ragaz domethënë me u trondit, me u shqetësu thellë. Sipas Psalmit 77, rreshti 19, kështu dridhet toka, sidomos nga prania e Zotit, Libri i Daljes kapitulli 15, rreshti 14 gjithashtu thotë njëjtën gjë. Për të ishte si të ishte dridhur bota kur e mori këtë lajm. Shënimi tjetër i autorit është prekës. Davidi, thotë teksti hebraik, Vaya'al, u ngjit, al alit hasha'ar, në dhomën përmbi portë. Jepet ideja se lexuesi e di cila është ajo dhomë, ose të paktën autori po. U tërhoq në vetmi Davidi, u izolua, ndenji vetëm për të qarë. Ai largon vajin nga syri publik, mbreti nuk do të qajë para ushtarëve, por siç thotë autori, Vayavk, Qau. Me kaq ai e shpjegon veprimtarinë e tij në atë dhomë përmbi derë. Është folje e thjeshtë, e saktë, shpreh krejt botën e brendshme të mbretit. O djali jem, Absalom, o djali jem, Absalom. Bëni Avshalom, bëni, vëni Avshalom në hebraisht. Kështu ankoi Davidi pa shumë arsyetime, por me shumë dhimbje, e si ndodh në këto raste me shumë kujtime. Disa autorë thonë se ky vaj është një litani e dhimbjes, i ka vdekur djali, të cilin e thërret bëni në hebraisht djali im, kështu bëhen vajtimet në Bibël zakonisht duke e përsëritur emrin dy herë. Nuk ka fjalë tjera dhimbja, pos emrit të të vdekurit, e shumë kujtime. Ankimet e fundit të mbretit janë më prekëse, po lexoj një herë hebraisht pastaj po e kthej në shqip. Është një shprehje frazologjike që zakonisht përkthehet me të drejtë o sikur të kisha vdekur unë në vendin tim. Në hebraisht tingëllon kështu, Mi yiten muti ani tahteha, kush po ma jep mua vdekjen time në vendin tënd. I thotë djalit të vdekur që akoma s'e kishte parë se në ç'formë ishte bjerrë, s'e kishte pas vullnet të kishte vdek ai në vendin e tij. Davidi nuk shpreh pikëllim, ai shpreh dëshirën e dëshpëruar të shkëmbehet me Absalomin. Si përmbledhje e themi së pari se gjejmë këtu dy mënyra të treguarit të lajmit të keq, njëra më diplomatike ose politike kurse tjetra më e drejtpërdrejtë. Për fat keq të dyja janë të tmerrshme, s'ka gjë më të tmerrshme se të përcillet një lajm kaq i keq. Së dyti përpara kësaj humbjeje dhe dhimbjeje Davidi i harroi të gjitha, e harroi betejën, e harroi politikën, bile ai e kishte fituar betejën por kjo betejë nuk i ka dhënë Asnjë gëzim, asnjë vlerë s'kishte për të. Para jetës dhe vdekjes bien në tokë të gjitha gradat. Thonë se i shnoshi ka shumë probleme kurse ai që sheh vdekjen me sy, ka vetëm një, të jetojë. Së treti, duke qenë se e bëjmë lexim katolik shkrimit shenjt dhe jo thjesht ekzegjetik, duhet të themi se Davidi nuk ka arritur të vdesë në vend të djalit, nuk i është plotësuar kjo dëshirë, por një pasardhësit të tij po. Jezusi ka vdekur në vendin e tjerëve, Dhe duke vdekur Ai dhe duke e mundur vdekjen, ia ka bërë të pamundur vdekjes të na marrë neve siç e ka marrë Absalomin. Vdekja jonë është për jetën e pasosur, krejt sikurse vdekja e Krishtit dhe pikërisht falë saj. Lexim nga Libri i dytë i Samuelit, kapitulli 23, rreshtat 1 deri në 7. Këto janë fjalët e fundit të Davidit, fjala e Davidit, birit të Isait, fjalët e burrit që qe lartësuar shumë, të shuguruarit të Hyjut të Jakobit, këngëtarit të ëmbël të Izraelit. Nëpër mua flet shpirti i Zotit, fjala e tij përmbi gjuhën time. Foli Hyji i Izraelit me tha çeta e Izraelit, Kush i sundon njerëzit me drejtësi, kush sundon me frikën e Hyjut, është si drita e agimit sapo të ketë lindur dielli, në mëngjes, kur re nuk ka, që bën të xixëllojë pas shiut barin që nga toka mbin. Pse a s'është e tillë shtëpia ime me Hyjun? Një besëlidhje të amshueshme ai lidhi me mua, krejt në rregull e pikë për pikë të forcuar. Pse a s'do të bëjë të ngalliti tërë shpëtimi im çdo gjë e dëshirueshme, kurse bagëqitë të gjithë janë të përbuzur, porsi ferrat që s'kapen me dorë, kush i prek, përdor hekur ose dorezën e heshtës dhe krejtësisht digjen në zjarr. Kjo që lexuam është një poezi në të cilën lexojmë, gjejmë fjalët e fundit të Davidit, në hebraisht Divre David Ha'acharonim. Tregimi fillon me fjalën klasike profetike Nëum, që zakonisht përkthehet sikurse fjalë, sikurse vullnet, dhe zakonisht profetët e përdorin me shprehjen Nëum Adonai, fjala e Zotit, për shembull, e gjejmë te Isaia kapitulli 1 rreshti 24, Jeremia kapitulli 1 rreshti 8, Ezekieli kapitulli 2 rreshti 4 e shumë e shumë raste tjera. Mirëpo, këtu gjejmë me shprehjen Nëum David, është fjala e Davidit. Shprehja Nëum David thekson se edhe prej tij si edhe prej profetit, Zoti shpreh vullnetin e vet. Davidi është Ben Jishai te kjo poezi, biri i Jeseut, sikurse e dimë, edhe këtë gjë është një gjë mjaft e rregullt ndër profetë, ata identifikohen me prejardhjen e tyre ndonjëherë me babën. Mirëpo, ky mbret ka prejardhjen nga Betlehemi, nuk vjen prej një dinastie mbretërore. Zoti e ka zgjedhur për një mision të tillë për mision mbretëror, por ai misionin nuk ia ka dhënë vedit. Davidi thirret Gever, një trim, një hero, por ky është një trim i caktuar nga Zoti. Madhështia e Davidit e thamë është dhuratë, jo arritje. Këtu Davidi thirret edhe Mashiach, i shuguruar, pasardhësi i Jakobit, sepse është i caktuar prej Hyjit të Jakobit. Kjo e sjell bisedën në drejtimet e besëlidhjes. Mbretëria davidike do ta ketë si qëllim qysh Davidit e më tej implementimin e besëlidhjes së Zotit. Thirret këtu edhe mjeshtër psalmesh, mjeshtër këngësh, por nuk po thellohemi tepër në këtë çështje sepse s'është e mundur të thuhet gjithçka. Rreshti i dytë është shumë i rëndësishëm. Ai thotë se Ruach Adonai diber bi u milto al lishono. Shpirti i Zotit më ka folur dhe fjala e tij është në gjuhën time. Ky është një përkthim im sa më i thjeshtë prej hebraishtes, gjithsesi është pak a shumë bekimi i Davidit, bekimi i të shuguruarit. Profeti një herë dëgjon fjalën e Zotit që i flet dhe pastaj ajo fjalë ia mush gojën, ia mush gjuhën dhe i frymëzuari kur flet, flet vetëm fjalën e Zotit. Fjala e Zotit është në gojën e tij, në gjuhën e tij. Kjo është një hermeneutikë shumë e rëndësishme në aspektin pneumatologjik. Për t'u shprehur i frymëzuar prej Shpirtit Shenjt, ka nevojë që një herë njeriu me e pranu Shpirtin Shenjt. Me fjalë pak më teknike mund të themi se Davidi është kanal, jo burim i Shpirtit Shenjt. Tek rreshti 3 gjejmë dy tituj hyjnorë teologjikë të rëndësishëm, Cur Yisrael, Shkëmbi i Izraelit dhe Elohe Israel, Hyj i Izraelit. Fjala cur, shkëmb, është një metaforë e qëndrueshmërisë, e mbrojtjes, e besueshmërisë absolute. Tek Ligji i Përtërirë kapitulli 32 rreshti 4 thuhet se Zoti është shkëmbi, gjithashtu edhe te Psalmi 18 rreshti 3 Zoti është shkëmbi im. Këto dy emra së bashku formojnë imazhin e Zotit që është njëkohësisht i afërt, por edhe i largët, i pandryshueshëm. Edhe transcendent, edhe imanent. Zoti, jo mbreti, ai sundon njerëzit me drejtësi, sundon me frikën e Zotit. Poeti pra përmend fjalën cadik, Zoti është i drejtë, që thekson drejtësinë e besëlidhjes, është e veçantë kjo lloj drejtësie sepse nuk është njerëzore. Boll i drejtë është mbreti, të paktën mundohet të jetë, por i shuguruari i Izraelit ka tashmë kushtetutën që duhet ta ndjekë. Nuk do të ndjekë një të veten. Ai do të veprojë me Yirat Elohim, me frikën e Zotit. Frika e Zotit sipas fjalëve të urta kapitulli 9 rreshti 10 është baza e etikës, është në thelbin e asaj se si duhet të sillet njeriu. Mbreti sundon me frikën e Zotit, jo i shtyrë prej elementeve njerëzore. Ju ftoj që rreshtat e tjerë, libri i dytë i Samuelit, kapitulli 23, rreshtat 4 deri në 7 t'i lexoni vetë, sepse nuk kam dëshirë që ky mësim të shkojë tepër gjatë. Mund të interpretohen edhe në vazhdën e këtyre tre që komentuam shkurtimisht. Në thelb mund të themi se askush mbi tokë nuk zëvendësohet me Zotin, por prej tij e merr shërbesën dhe atij i shërben në botë, duke u nisur prej më të parit, mbretit. E dyta, nga ana e historisë biblike, mbreti ideal është ai që personifikohet me Davidin, të shuguruarin, që dëgjon fjalën e Zotit dhe atë e zbaton ditë e natë. Në këto kapituj, mbreti David porosit prijësit e luftës, Joabin, Abishain, Itagitin, që të trajtojnë me butësi Absalomin, djalin e tij. Për hatër të mbretit, ata u urdhëruan të mos i bënin keq Absalomit, por edhe pse i urdhëruar,. Joabi ishte i gatshëm të paguante 10 monedha argjendi dhe një brez ushtarit, i cili i solli lajmin se Absalomi gjendej akoma i gjallë, i varur në një lis. Pasi pa se edhe ushtari nuk dëshironte t'i bënte keq Absalomit, Joabi merr tri shtiza dhe me një togë ushtarësh vret Absalomin. Të gjithë mbështetësit e Absalomit ia mbathin. Joabi jep urdhër që ushtria e tij të mos sulmojë popullin e Izraelit. Ata e varrosin Absalomin në një gropë të thellë, duke e mbuluar me gurë. Dy lajmëtarë shkuan t'i jepnin lajmin mbretit David. Lajmëtari i parë nuk kishte arritur të shikonte se çfarë i kishte ndodhur Absalomit. Atëherë Davidi priti lajmëtarin e dytë, i cili tregoi se të gjithë ata që ngrenë krye kundër mbretit do të kenë të njëjtin fat si djali i tij. Davidin e pushtoi pikëllimi dhe fillon të qajë me të madhe duke thënë: Biri im, Biri im, ah sikur të isha unë në vendin tënd, biri im. Të gjithë mbështetësit dhe ushtarët ndjenë keqardhje. Ushtarët e Davidit, në vend që të ktheheshin krenarë për fitoren e tyre, u kthyen si humbës. Atëherë Joabi i drejtohet Davidit, duke i thënë se ushtria e tij ndihet e prekur dhe e turpëruar nga sjellja dhe qëndrimi i Davidit, sepse ai do ata që urrejnë dhe urren ata që e duan. Pasi dëgjoi këto fjalë, Davidi u çua dhe qëndroi para derës. Gjithë populli u paraqit para mbretit, ndërsa izraelitët kishin shkuar në tendat e tyre. Populli i Izraelit e kuptoi se kishin besuar tek mbreti i gabuar dhe meqenëse kuptuan se mbreti i vërtetë ishte Davidi, ata kërkuan kthimin e tij. Shpeshherë edhe njerëzit në ditët e sotme mbështeten tek zotat e gabuar, mbështeten tek paraja, pushteti, fuqia njerëzore, krenaria, Egoja personale, duke lënë mënjanë Zotin e jetës, Zotin e vërtetë. Mbreti e kuptoi që nuk mund të ishte mbret vetëm i disa njerëzve, por do të ishte mbret i gjithë fiseve të Judesë. Kështu ai bashkoi zemrat e të gjithë njerëzve. Figura e Mefiboshetit simbolizon shpirtin e një personi që ndjen dhimbjen e një mëkati. Që prej largimit të tij nga mbreti, ai nuk kishte larë këmbët, nuk kishte qethur mjekrën dhe as kishte larë rrobat dhe deri në momentin kur mbreti u kthye në paqe. Të gjithë veprimet e tij, ky njeri i kishte bërë si një shenjë vlerësuese për marrëdhënien që kishte ai me mbretin. Edhe pse i gënjyer nga shërbëtori i tij, Edhe pse i gjykuar me pa të drejtë, ai i qëndroi besnik mbretit David, edhe pse mbreti e kishte keqkuptuar. Sa herë njerëzit në ditën e sotme ndihen të keqkuptuar, të mënjanuar, të pavlerësuar nga njerëzit e tjerë. Ashtu sikurse mbreti David, edhe njerëzit shpeshherë gjykojnë duke dëgjuar vetëm njërën palë, duke vlerësuar padrejtësisht palën tjetër. Thashethemet, gënjeshtrat, padrejtësitë, shpifjet, bëjnë që njerëzit të largohen nga Perëndia. Ndonjëherë nuk i vlerësojmë fjalët që themi dhe nuk dimë se sa herë vrasim me to. Një fjalë e thënë me keqdashje për të ulur apo për të goditur dikë tjetër është një plagë që vetëm syri i Perëndisë mund ta shohë. Një tjetër rebelues doli nga Benjaminët, Sheba. Ai ngriti krye kundër mbretit duke i thënë popullit që secili të ishte në tendën e vet. Në krye të ushtrisë së Davidit, në këtë kohë ishte Amasai. Ai pas urdhrit të dhënë nga Davidi, shkoi të mblidhte ushtrinë, por nuk arriti ta mblidhte në kohën e duhur. Për këtë, mbreti David thirri Abishaun, vëllain e Joabit, dhe i kërkoi atij të ndiqte sa më shpejt Shebain, pasi çdo vonesë mund të ishte rrezik për të gjithë. Gjatë rrugës, Abishau dhe Joabi takuan Amasain, dhe Joabi i afrohet me pretekstin për ta përqafuar dhe e vret atë. Pushteti njerëzor është diçka e dëshiruar nga të gjithë. Dëshira për të kontrolluar, dëshira për të zotëruar, i pengon njerëzit që të duan me gjithë zemër. Unë jam këtu, unë komandoj këtu. Janë fjalë që dëgjohen dhe thuhen edhe nga ne të krishterët. Janë fjalë që më shumë se sa përgjegjësia tregojnë pushtetin që kemi mbi të tjerët. Pasi vihen në ndjekje të Shebait, arrijnë ta gjejnë atë brenda mureve të një qyteti. Në përpjekje për të prishur muret, një grua e urtë i afrohet Joabit duke i treguar atij besnikërinë ndaj mbretit. Ajo i kërkon Joabit që të mos vriten njerëz të pafajshëm, për shkak të një tradhëtari. Gruaja premton se do t'i dorëzojë kokën e Shebait. Pasi koka e Shebait i dorëzohet Joabit, ai i bie borisë dhe i gjithë ushtria tërhiqet. Pas mëkatit të bërë nga Sauli, ndaj Gibeonitëve, pllakosi një uri buke trevjeçare. Davidi i premton Gibeonitëve që do të vendosë drejtësi duke i plotësuar dëshirën për varjen e shtatë pasardhësve të Saulit. Në këtë kohë fillon një betejë tjetër kundër filistinëve. Në dyluftim kundër Ishbi Benobit, Davidi lodhet, por i ndihmuar nga Abishai, arrin të shpëtojë. Pas këtij dyluftimi, luftëtarët i kërkojnë Davidit të mos dalë më në dyluftim, që të mos humbë pishtari i Izraelit. Kapitulli 22 na tregon mirënjohjen e thellë që Davidi ka për Zotin. Për atë Zoti është mburojë, shkëmb, fortesë, ndihmë në kohët më të vështira. Zoti bekon drejtësinë dhe e shpërblen atë. Zoti nuk është diçka që qëndron larg njerëzve, por bëhet i dukshëm nëpërmjet simboleve, krahasimeve apo metaforave, siç janë toka u trondit, qiejt u hapën. Fitoren ndaj kundërshtarëve të tij, Davidi nuk ia njeh vetes, por Zotit. Pa ndihmën e Zotit, ai kurrë nuk do të kishte dalë fitimtar. Davidi falënderon Hyjin për gjithçka që Hyji ka bërë për të dhe premton se do të lartësojë Zotin midis kombeve. Zoti jeton, qofsh i bekuar shkëmbi im. Ai është i vetëdijshëm se asgjë nuk ndodh rastësisht, por gjithçka është plan i Perëndisë. Në mesazhin e tij të fundit, ai shpall se Perëndia ka folur përmes tij. Ai deklaron se njeriu që ka në dorë pushtet, duhet të jetë i drejtë dhe të mbrojë drejtësinë. Duhet të druajë Hyjin. Njeriu i drejtë dhe i përulur është dritë frymëzuese për të tjerët. Hyji vlerëson drejtësinë, besnikërinë dhe guximin. Dëshmia e tre trimave, të cilët iu përgjigjen kërkesës së Davidit për të marrë ujë nga pusi i Betlehemit. Sakrifica që bënë ata për të hyrë në mes të ushtrisë kundërshtare dhe për të sjellë ujin, simbolin e pastërtisë dhe jetës, mbretit të tyre tregon fuqinë e Hyjit. Mbreti ia ofron këtë ujë Perëndisë në shenjë mirënjohjeje dhe vetëdije se pa Hyjin njeriu nuk mund të bëjë asgjë. Veprimi i mbretit David, duke derdhur ujin si ofertë për Perëndinë, tregon se rreziku ishte aq i madh, por ishte Zoti ai që bëri të mundur marrjen e këtij uji. Kapitulli 23 mbyllet me emrat e trimave të Davidit dhe bëmat e tyre. Tregon luftrat që këta trimat bënë, duke i mundur kundërshtarët me ndihmën e Perëndisë. Edhe pse nga ana njerëzore, fitorja do të ishte e pamundur. Kundërshtimit të Joabit për të mos bërë regjistrimin e popullsisë, mbreti David nuk mund t'i bindej. Krenaria e të qenurit mbret, por mbi të gjitha njeri, e shtyn atë që të urdhërojë Joabin që regjistrimi të bëhet me domosdo. Tundimi i pushtetit dhe mbështetja tek numri i njerëzve që mund të luftonin, krenaria e mbështetjes tek fuqia njerëzore hidhëron Zotin. Davidi e kupton mëkatin e madh që kishte bërë, duke mos besuar në fuqinë e Hyjit dhe i kërkon Hyjit falje. Atëherë, Zoti i dërgon falje Davidit nëpërmjet profetit Gad, duke i dhënë tre alternativa, 7 vite zi buke, 3 muaj arrati. dhe përndjekje nga armiqtë e tij, ose tre ditë murtajë në vendin e tij. Zgjedhjen Davidi ia la Zotit në dorë, dhe Zoti i dha tre ditë murtajë. Pas tre ditësh murtaje, Zoti urdhëroi engjëllin shkatërrimtar të ndalonte, dhe ai ndaloi në lëmin Aranjah. Gadi shkoi te Davidi dhe i tha, Shko e ngriji Zotit një altar në lëmin Aranjah. Davidi shkoi sipas fjalës së Zotit. Vendi ku u ndërtua altari ishte në lëmin e Aranjahut, vendi ku dora e Perëndisë ishte e dukshme. Aranjahu pasi mëson për çfarë do të ngrihej altari, dëshiroi t'ia falte lëmin dhe flitë e shkrumbimit pa pagesë. Por mbreti David nuk pranoi. Çdo mëkat ka pasojat e veta. Ka dhe një çmim që duhet paguar. Mëkati trazon shpirtrat, mendjet dhe zemrat njerëzore. Të krishterët duhet të bëhen dritë, si agimi i mëngjesit në qiellin pa re. Hyji kërkon njerëz të vërtetë. Njerëz që nuk përfitojnë nga pushteti i tyre, por njerëz që i qëndrojnë besnikë fjalëve të tij, gjesteve të tij, dashurisë së tij. Dashuria e vërtetë nuk zhduket, por gjen gjithmonë një mënyrë për të qëndruar. Dashuria e Hyjit qëndron mbi mëkatin. Ajo çka kërkon Hyji nga ne është të mos harrojmë kujt i përkasim dhe të bëhemi dëshmitarë të tij besnikë në ditët e sotme. Mendoni pak, sa bukur është që njerëzit që na rrethojnë do të njohin Hyjin nëpërmjet mënyrës sonë të të folurit, të dëgjuarit, të dashuruarit dhe të jetuarit. Të bëhemi dëshmitarë të Krishtit të gjallë që jeton me ne. Fillojmë herën e ardhshme me leximin e librit të parë të mbretërve, do të lexojmë pjesë prej 11 kapitujve të parë që përmbajnë ciklin e Salomonit. Nëse doni, lexoni te shtëpia, ka pjesë të mrekullueshme, shohim se si vdes Davidi, se si Salomoni vjen në fron, se si bëhet mbreti më i urtë i të gjithë historisë, ndërton tempullin, por edhe ai sikurse baba i vet përfundon keq. Për sot ju falënderojmë përzemërsisht për vëmendjen tuaj. Zoti ju bekoftë të gjithëve.